I lumtë dora kush të ka goditur. Përse? Jo personalisht, po atë që ke bërë ti. O vlla, ku e ke mamin ore? Po si kush ta, ajo të ka një orë që po të kërkon. Po të shkruaj Thirre ka pak. Po nuk na thirrë ti, ti ishe ti Armando, unë shoh nga telefoni tjetër kur je ti e kur është Tasha. Thirre mamin o vlla. Unë të thirra ajo. Ja, tani prita ta unë tani prita zgjuaj jo, duhet ta zgjuaj unë tani. Zgjoje, zgjoje, të kërkon Kozaku, thoj, ka temë serioze. Hajde, hajde. Se, si, do të të kërkon Kozaku, kur të kërkon tash aty, Jo me rëp shi unë për tashën, vdekshin rëpt, e di tasha. Rëp. Siç më ka ty, ka dhe mu tasha, a kupton? e di e di po, është përzitur me ty ajo. Ka Jo, që nuk dje që të mërzitet. kërkon. Nuk mërzihet me nipçen ajo. Ja, të një sekondë i flas, një sekondë. Se edhe për tashën vjen këtu ti, po se për kumarakun si asnjëherë këtu ti. Veç për Po ti flet tashën. shumë, ajo Tasha pakën më pran. Tasha, vlla, ti ke mendjen për sherë, vlla. Ja, ka rusherin. Po sa? Thirrte ta tashën, të lutem. Bujo, po nuk po më del më bujo çolapeku. Më zju plakën shkret. Muskozi. Nesër është, nesër është në gjumë, nesër. E me e, zgjoj pak amana, por zgjoj të kërkon Kozaku, them, gelatrim. Po më sëra një, shpejt A, është. po se ora një është e vjet tasha, po thirrje më gelatrim, e rëpsh. Ella, po ri se është në gjumë tjetër tani ta çoj nga gjumi, lere. Lere nesër ella. Ama Ta zgjoj fiksoj- 5 minuta, por. Po është se lek do fitoj se i qive rëptë, por se s'po e thrasim kotën. Mire, mire, si shmo bëj të lekë tash. Tash s'ka nevojë për lekë, ti e di shumë, edhe ti s'ke Po më nevojë po për them lekë. që ka nevojë për lekë, po po thirrje për respekt, vi këtu. Lërie se është në gjumë, lere tjetër. Lere të gjumë. Amon thirrje pak. Amon thirrje pak ngelatri për zotin. Po e thira është në gjumë. O Tasha! Po thirrë se vjen ajo, jam dhe unë thuj. Po thirrje se vjen për të kërko Kozaku, thuaj është me suatën. Nuk më Thirrje. ka ngushëllu akoma, thuj, hajde më ngushëllo. Thirrje më për ta ngushëlloj edhe këtë. Ngushëlloj dje ajo dhe sot. Një Ja, ja, ditë thirrje ta ngushëlloj. Një ditë ngushëllime, një ditë për këdhelira. Thirrë dreqi, thirrë. Dala thras në një, dal se më çmendet më aty. Thirrë më sësojmë do të pata. Po Tasha. Tashën. Të rish në shtëpi me frikë. Pse s'martohesh me këtë Armandën? Ja, ja, faleminderit. A kuptoni çuna? Po Petri, ç'a bën azër më vllai? Çe bën apo blok djali? A je mirë? A jemi si kalove? Mirë vllaçka, po ti a je mirë? Ish mor ja, ishim live, ta çova live-in ty. Respekt, e Suada, ç'a bën Po ke Suada? punë, po jemi Petri, ç'a njerëz. bore, mirë, mirë. Hiç ose më. A je mirë më shtet? Mirë, më mirë. Gjona. Shtyr. O Armando, ç'a bën vllaçka? Allah shko Petrit, mi mbrëma valla. Lese e ka zë gjumi ish me tension. Ama thirrje herë, thirrje herë tashën, por se është dhe Petri, me bajk më vetë tre. Kupton tani që është me tension tjetër, është 72 vjeç, valla, Po nuk ama tasha është si gocë e re me rëp shtëpie, por mos e shire. Qa tensioni tasha si qive rëp. Nuk të ngrihet Tasha tani nga gjumi për çfarë duash ti. A, o Tasha, hajde të hedhi Kozaku një luan. O, që desha me thanë unë aty Kozak, se të kam pa dhe ty sot të ne... Mu më vjen keq e shok rëp të shtëpisë, me të thanë si burrat. Edhe mu merr të keq rëp, jo për suatën, Të po gjana kush më do vjen keq, kishte, ja rëp. kupton o burrat, se si janë të gjana si nuk duhen bën burri dhe aty. I ka ke kjo shkreta që nuk ka si lloj robi me një mua me res, me kështu o burra, nuk ka mirë, ja kupton. Të flasim si burrat tani, ja kupton. Kështu. Unë s'para jam fut më live-et se për arsye se ju dini edhe vetë se jam pak ma i ma shumë nuk kam qef për me ban shumë rrëmujat të mëdhona, po për sa i përket një femne burr, me thanë si burrat nuk është nuk i shkon tash i kërkujt. A kupton? Femnat janë femnat tona, na do t'i respektojmë, t'i kena për zemër e t'i respektojmë burr, a kupton? E sa është mirë për dëgjona burr. Flasim si burrat tani. O Petrit, sinqerisht se ti je më i madh me mosh, po. Që është e vërteta që të gjithëve i ka ardhur gjuna, më kupton? Pavarësisht se Suadën e kanë marrë me sy të keq, sepse edhe mua më ka sharë, po unë për shembull një veprim të tillë nuk e bëja kurrë në botë. Kupton? Se edhe mua më ka sharë, edhe Kozakun e ka sharë, të gjithë jemi sharë me njëri tjetrin. Po te një tani te një nënë me dy fëmijë është është mëkat shumë i madh. Pavarësisht se kjo mund të ketë gabim diku. Më kupton? Po nuk bëhet një nënë, nuk bëhet një nënë me dy fëmijë. Ky është mendimi im. Ky është mendimi im. Të tjerë kanë mendime të tjera. Ja, për si që në jo, edhe, edhe, edhe diçka tjetër që nuk duhet të akuzoj, për shembull, nuk duhet të akuzoj emrin që përmend nëpër live se mund të jetë dikush tjetër. Më kupton, mund të jetë një femër, edhe përmend për shembull emrin e Armandos. E ke para... Armando, ai ka publiku videon e u ka zgërdhy, sa u rrafa, unë ka çu dhe mesazh. Ha, mi mirë je, mama? Më shkrujti mu. Po boll se e di shumë mirë kush ishe boll. E hyni live tu lavdru, ha ha, njerëz. Ta dini ça ka ndodhë sot, ha, po boll e boll. Dëgjo çik, dëgjo çik Armando, dëgjo çik. Se s'jam debile unë. Unë për shembull unë. Ai s'është burrë me e tregu realitetin, po, unë ta kam bo, unë. Është tjetër Po, gjë, është burrë. se ka frikë se shqiptarët e dhjesin ndru. Me këtë gjest që ka bo. Më dëgjo vetëm një sekondë, unë s'do rri shumë. Dëgjo një sekondë. Unë, me sa e njoh unë, me sa e njoh unë, si djalë, në qoftë se, në qoftë se e ka bërë. Në qoftë se. Kupton, mos i bie në qafë. Ja, ngritu dhe tash nga gjumi tani. Edhe unë, edhe unë me Armando jam rëpt. Më kupton, të, ai ai do ai është TikTok, TikTokist Allah. Do audiencë, do loj, do gallata të qeshin, më kupton siç dua dhe unë, siç do edhe Kozaku, të audiencë duam. Po jo të lozi me hallin tënd më. Jo, jo, nuk është mirë, mo, nuk ka mirë rëpt. Të lozi me hallin tënd, se se Na merri tashin. Erdhi të ta tasha, kjo e rrugë. Shyqyr që erdhe, a? Tasha, Shyqyr. shyqyr që erdhe. Mirë mëngjes. Tasha, du me të pyet, Mirë mbrama, mirë mbrama Natasha. Mëngjesi. hapini lojën, e ta kena. Ju gëllëve. Tani që më thirrët mua, do më dëgjoni mua në fillim dhe pastaj. Po hapi një për qef, bravo. Tani unë nuk jam për lojë këtu, me që hape lojë me njëherë. Pastaj lojë ke Po ko. po, këtë lojë kena për qef, hec. Fol. Në radhë të parë, i lumtë dora kush të ka goditur. Përse? Jo personalisht, po atë që ke bërë ti në TikTok me Natasha Arobolën, nuk e ka bërë asnjë karakurv. Pse? Ke arritur të më thuash mua të ka qirë djali në një kohë që unë po të kisha Ika Tasha, ik. Ishalla të rrafin dhe ty rrugës, do zotin se djalin tënd. O, ça të kesh për zë. Mos i mbro karakurvat, se të ka sharë me rrënjë dhe me, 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 me taban, ajo karakurv. Dakord, që është femër. Na ka kot nuk të ngacmon njeri. Pse s'më kanë rrahur dhe mua, pse s'kam rrahur dhe ty? Po më del mua si qeramani më qanë, ha. Unë bëra 5 para 5 muaj para burgime dhe nuk qova, nuk nxora lot nga syt. Pra ato kara kurva. Prandaj njeriu duhet të jetë me këmbë në tokë dhe shqiptari e ka zakon që nderi të han të gjallë mishin për nderin e familjes. Ajo është një ndyrësirë dhe mos ta pranoj asnjë më në ekran të TikTokut për mendimin tim. Asnjë s'duhet ta pranoj. Atë ndyrësirë, ti je me mua, e lëm lojën mënjanë, po të doj të vi të fute pastaj për në lojë. Por e vërteta është kjo. Kjo është e vërteta me atë ndyrësirë. E po të kishe fytyrë të qëndronte aty mos largohej tani. Po Dionis, Ai pisllëk, pisllëku i shoqërisë shqiptare, që nuk la kar pa ngrënë në gjithë rruzullin tokësor në të zinj e në të bardhë, duke thënë jam shqiptare, e duke na treguar neve krenarinë e, e karve të botës që ha ajo ndyrësirë. Ta hajë të bëjë ça të dojë me trupin e saj, po të na bëjnë reklamat e karreve të botës këtu, po dole të shkërdhej me shqiptarët. Ta hante sytë e saj e ta bëjë trupin e saj cop cop. E jo të dalë duke qarë, duke luftuar e duke bërë luftë psikologjike dy fëmijëve të saj. Që ata fëmijë janë dredhur kur kanë parë të jëmën në atë gjendje, se e bëri kjo tra tragjike. E bëri tragjike kjo, se hangri një pëllëmbë atje apo e kapën prej flokësh. Ajo ka ngrënë drun, e ka marrë zvarrë gjithë arxhinjtë e Afribës, Afrikës edhe të Dubait. E me radhë, e me radhë të gjithë. Pse nuk qau ndonjëherë siç bëri këtë që i bëri shqiptari apo shqiptar që nuk e dim kush është, ose ndonjë arab. Ne s'i pamë se ça ishin fare ato. Edhe mirë ia ka bërë kurvës së mutit. Shumë mirë ia bën. Të zënë mend edhe kurvat e tjera, putanat e tjera, që kanë lënë fëmijët rrugëve. Unë këtë mendim kam, e nuk pajtohem me atë kurrë ne ku mos të të vi keq fare për këto kurva. Se është femër, ku e di se çfarë a ka qitë vryma. Ajo nuk është femër nga Zoti. Tani po do të losim, hajde losim dyshe. S'kam nevojë për ajo kara kurvë. E ka bërë me mua. Që unë një djalë të vetëm kam. Që e kam si sytë e ballit. Ajo kara kurvë do të na bëjë ta degjeneroj. Mbase e ka bërë ajo nga ka vajtur. Shkërdhata, që s'i flet vëllai. Mbase është shkërdhye me vëllanë e saj, se djalë, djalin e ka të vogël s'e akuzojmë dot. Po jo të thotë për nëna shqiptare ajo, të na i bëj çift nënë e djalë. Ndyrësira, ti shefi t'i çaj barkun. Po të arrit të t'i thot mamas tënde atë fjalë, çfarë do bëj, mendo se jam mamaja jote për një moment. I takon asaj ajo fjalë që ka thënë. Jo, jo, s'i takon. Më prishte dola nga gjumi mi që s'më më vetëm të ta kisha unë në Tiranë atë. Jo ato, se ato s'i bërën gjë. Nuk i kanë bërë gjë ato femrat. Se u rrëzua si lopë që është. S'i bën asnjë gjë s'i bën, s'kish asnjë shenjë. Po mori na vuri këtu uh, salcë uh, gjelle. Ku i ka shenjat? Po të kishte shenja ajo nga dje që na tregonte këtu me salca. Ku i ka sot? Ja, ma jo, këtë të rejtë, për sa gjona, po për dha gjë... Jena mirë dakord të tasha se ka bo gabim. Loj. Po tasha ka bo gabim me ty, ka bo shumë gabim, e, po, po të ka thënë kështu, po. Tani aq kapacitet ka më tasha, duhet ta kuptosh edhe ti. Po. Ka sharë familja ajo, ajo ka zili familje tona. I ka zili, ka shumë gra që janë ndarë nga burrat, po janë zonja. Nuk po shesin trupin për të rritur fëmijët e tyre, po punojnë si qeni, nga tre turne punojnë. E në emigracion kanë vajtur, me fëmijë dhe punojnë e kanë rritur. Po e më për sa gjona ke drejti, më shkam që me thënë. unë. Po puna është tasha që Hiç fare, as, ma, as, as të dhjetat edhe e qindë që duhet patur faj. Mëshirë për atë nën jo. Unë edhe fajin më të madh e di ku është, nga mbrëm deri sot, që filloi të qante të ulëriste para ekranit që e shikonin fëmijët e saj. Mirë për fëmijët e tjerë kush mund ta ketë parë. Edhe sot që e kanë ndjekur që e kanë parë para dite. Ç'faj kishin ata dy ëngjëjt e vegjël të asaj? Mirë që i ka lënë vetëm me baban. Po jo dhe skena të tilla. Përse për 5 lekë të qelbura, nuk është lumturia leku, lumturia janë fëmijët sot. Dhe ti e di vetë se je baba. Ata fusim e për mos e sha dreqin. Ja thashëm që që për të thënë. Po, po, nuk i dëgjoj. Mos e vendosë gjynafë. Qelbësire. O Suada, i minutë se nuk është të të shase të edhe... Nuk du të gjoj llafe unë, Nuk- mirë keq. Le, o Tasha. Dëgjoj. Një minutë, o Tasha, o Kërkosh Tasha, falje të lutem. publikisht. Kam Kërko falje sikletin tim. publikisht. Falje do kërkosh O ta, o publikisht. ti Suada, E, mos një ha minutë. mundi forë se për O zotin Suada, e një po minutë. Unë ta kam bërë shumë mirë dhe po E, e o Tasha, një minutë, një minutë. O Suada, një minutë. Po të të kisha Ti je kapur do femër e hajde, nga keqe, mua, nga mua negative. Një do hajde. minutë. Nga mua Ti je do femër, hajde, hongsh kokën tate inshallah, Ti, kokën të tate. hangër pas e ta shpëtofsh dhe ta Kokën tate hongsh. Ajo nuk se ajo ta ka Një bërë minutë. mirë. Ajo të ka qiro Ik, ty. ik, me kurvë, E të ik. dogji o, bytha, kurvë. të dogji bytha. A të dogji bytha, siç më Mua- O dogji Suada, mu një shpirti. minutë. Ma e gojë me mu tasha se s'ta Timoj, kursej. ej. O Tasha, po le të bëjmë një loje, bro, o Tasha, o ti O o Tasha. Unë nuk ta kursej fjalën, ma e Nga gojë me mu. karakurv nga ty nuk ka më karakurv nga ty. E më shkërdhat Kozak, se s'ke pikë o, Kozak, zemër nuk e është shkërdhat O femër. Kozak, unë kam shumë respekt për ty dhe për familjen tënde, se je një djalë që qirop më të mirit për familjen tënde, i shqye si ujku, prandaj qiroma se nuk ka shikoj dot fytyrën. Ma, Natën ja, e mirë nga e Natasha. Ti dil ti hyn aty. Një minutë, o Suada, Natën një e mirë se sekundë. nuk e O të shikon Tasha, këtë- a të keqe këtë të Tasha. karakurv Një se minutë. Ti për çaj mua erdhe ti, ti erdhe për O çaj. Tasha, Një ndyrësirë, o po, Tasha, po. një minutë. Ti je një ndyrësirë e Shqipërisë dhe e bëre miq Po ti the, e, po, sa ta mërëm Tasha, ti them ka, më ka fol mirë Tasha. Kjo është me penalltira. Me Të shat ka penalltira. di. Dëgjoj O Tasha, çfarë është të them të unë. gjë. Ti je ndyrësira e Shqipërisë dhe bëre mirë që i ke Qa qëndruar je në ti, qa Itali. shembulli je ti? Bëre mirë po. Buja 70 vjeç, qa shembull je ti? Kjo ka kurva si puna jote dhe Unë tradhtare si pakën puna kam kohë jote. me, me u Nuk pjek, ka. me u rrit. Ik, Derisa maj. shkoj 70 vjeçe, kurse ti do Ik, ma vdesësh ndyrësirë. këtu. Ik, Ti do vdesësh largohu këtu. ti, o, o. Unë pak të mund të O, Kozak, ndryshoj. Largohu, largohu ta pështy putani. Unë mund të ndryshoj. Ik, qelbësi. Ti kështu ke për vdek. Po, qelbësirë e mutit. Bështy, bështy. Hajde bështy çike bëtha, hajde. O Armando, çka ka ajo? Pse Armando, erdhi kështu? gabim, Çka ka mbomë? Jo, për, unë, është ai gabimi që thash unë që parë, e bër gabim, me ke sharë keq. Po unë s'të ofend, unë s'të ofendoj, unë për shembull nuk të ofendoj. Unë, unë si Armando. Ajo sa erdhi më ofenduar. Jo, pa atë fjalë që thash parë, je ke ofenduar keq, ajo ç'është çi ke thënë Ajo ti ka që- një muaj ajo fjalë, ka dy muajra. E, po e ka vrarë ajo fjala, e mban këtu, e vë thënë. Qa i ka thënë ti sot? Ah, mirë, mirë. Po ku e di çka ka thënë kjo vetëm me djalin tënd i ka thënë kjo. Kupton? Gabim kështu e suata, më që që. Ka gabime që bën suada. Mirë, natën. Natën e mirë, hajde se po ikë natën. Hajde. Rri ma mirë vetëm. Pse më vet? Armando, ika, ika ta marrim çik në pyetje, ika, ika. U zju nga gjumi me nerva, ajo karja, e, nuk e di. Unë ta fut ti the thirre, thirre, kam shoqe. Tash po bërë me lojë, unë thashë do më thosh një fjalë të mirë. Kalon robi për një moment vështirë. Jena njerëz, njerëzore, po ajo pas ka qenë shtrig fare. Po qa të tha U zju nga di? gjumi me nerva debilja. Po qa të tha ty në fillim? Po të qime nuk e gjove ti. Mirë ta kam boj, Po lum e di, dora. e di, e qa të tha di? Po të robi kështu. Unë mund të kaloj në depresion, mund të vras vetëm, mund të jem e çmendur në këtë moment. Jam nankth. Thot robi fjalë të mirë, je 70 vjeçe. Nuk e di. Nuk Po di, ndryshon e qa ajo, të jo. tha ajo? Ajo ashtu e ka kokën, nuk ndryshon ajo. Qa të tha di ajo ty? Jo, më dje unë s'kam lozë me atë, dje unë kam qenë më keq fare, që e të thonë, s'kam lozë më fare dje. Po ti të fole me atë, më tha kështu kështu e. Jo, jo, s'kam folur me atë, jo, rren. Oh, zot ti ma na futi stresin për zotin. Isha mirë. Po, sa nervoze. Të vesuar. Hajde Kozako, do bëjmë një lojë se janë 4000 veta këtu, mos më rroj shumë bythën dhe ti, ë? Po lozim Hajde pa lozim fuma. dënime bashk. Qa bën me? E shitje. Një minutë vemi fotot. Me qa dënimi të lozim? A, ne ne një fjalë, ne jo kështu. Hajde grupe, kena me dënime, hajde. 4000 Hapim veta parfum. tërbo, Prishe lë. Prishe lë. tërbo. Prishe lë. Një minutë. Ha. Prit në parfume. Me Përshëndete parfum, pak e, dyqanin e rrobave, Dakën. Dakës e përshëndet unë se është mashtrues E ai. ke ma... Kush është mashtruesi? Ai ema, aman. Të? Do thirr ty, do thirr atë Enkelin, e shkret dhe e në fund leshin. Faleminderit. Hajde me parfum se e kena me dënime, tall trapin. Daka, po çka ke bërë kështu? e? Po i ka Ale ka dalë. qenë totale burr. E, tall do robin e Ja qi motrë me marrë në një nga mrapa. Qa të ketë në shpina në motër për, për, për 24 ore marri hakun timër. Aman, rejsa ka budallë plot, aman. Ka budallë plot për zotin. Po ka, ka, po ka dhe rrota kari. Ka budallë, po ka dhe rrota kari. E di këtë apo jo? Ka, ka me ty 5 minutë që për zotin. I qirot ma të bukurit për zotin. Kush? Kur të hypën 5 minutë që nuk merr veç ç'a bën e hum robi kontrollin, e hum për zotin. Mu, mu 5 minutë, në në motër. Puna është suada, mos të raft thuj. E kënë gjuha dhe këngën e mos dedhës, ti edhe në Suada që më pidh, ti edhe në Dubai që më pidha si Suada. Po po. Vere pak atë, si ka emi kjo kënga mos dedhës? A ke telefon tjetër? Vere, Për ke ka pas të kongën nuk e kam marrë vesh. Nuk për ke ka pas. Ti edhe në Dubai që më pidha si Suada. Si shkruhet? Si shkruhet e çuna? Është tu na thirrë buja, është i mirë për dënime, kjo për zhelo. Kozi, Buja, buja, pse bë dënime? buja, në rëp shpije edhe ngoj me i thënë suada e merja, 100 rëp. Buja, o po nisi.